Përshëndetje! Mirë se erdhën në kanalin tim. Atëherë do të fillojmë me një vlog. Është ora 9 e mëngjesit, është e hënë. Është data 9 gusht. Tara! 2021, aty është pirë. Ky është vllai. Këto janë nuse e vëllezërve. Dhe sot, çfarë kemi sot? Do bëjmë një vlog. Sepse kjo goca këtu. Kjo nusja këtu. Kemi darkën e nipi, plus dhe goca do veshë i fustan, edhe pse është e martuar ka 2 vjet, po do veshë i fustan. Po kryesisht kemi darkën e nipi, dhe thash të bëj një vlog kështu me të gjitha ato dita tona që do kemi, që kemi, do më thëmë... Dhe tani jemi në Durrës, kemi arë të rregullohemi, ishim të janë rregullohen fustanet, jemi tani në ditë të dallit, ja, ja. Dhe po vëmë në Durrës të bëjmë flokë dhe makijazh. Sa po mbaruam, tu kam këtyllin e bukur, këtyllin që po na mbledh për këtë sebepciu. Për sebepciu. Ja kylli këtu është sa i mirë është, sa i mirë është. O dritallës, o shpirtim. O turitalla. Dhe tani kemi marrë rrugën për Pogradec, kam akoma këto të gjërat këtu. Kylli tjetër këtu është. Pasta edhe kjo është plau, më plau dhe kjo është babi djali. Kjo është babi. Jam Gjimi, baba i zënurit. Gjimi, baba i zënurit. I kam këshu shakator në përgjithësi. Kërse kjo është aji, kjo është taksisti. Taksi gjithë si gjithë thonë. Taksi gjithë. Se i kam përnë për gradet. Bye. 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 Kemi mbërritur në Pogradec, po bëjmë i gati, rrobat janë aty, dhe do vishemi dhe do ikim sepse jemi pak vonë. Shifeni pak sa e bukur është në goca këtu. Dhe po presim dhe të tjerë të vinë, kështu që i ka të vishem dhe të më shihni. Thank you.
Atëhere, erdhëm në fund, mbarovi çdo gjë, mbarovi dreka, dasma, si ta quanim. Në fakt nuk pata shumë mundësi t'ju tregoja fustanin e parë, por do ta vendos në një video shumë të shkurtër, edhe në foto, se si isha, tani jam veç me një fustan të thjeshtë të kërceja, por që fustani parë ishte shumë e bukur, por nuk pata fare mundësi, sepse kishim disa gatresa ashtu me darkën, me orkestrën, me këto që duhet të isha unë në lëvizje, dhe nuk pata shumë mundësi të kapja plane. Faleminderit shumë që e ndoj gjët, shpres se t'ju pëlqej, nëse ju pëlqej, mos harroni, bërni një like, të lini një koment, jam super e lodhur tani do vjetë të mbret gjërat në hoteli, do të vete të fne, sepse nesër kemi një udhëtim të vogël i cili do jetë një vlog më vete. Dhe këto, shifemi video të tjera, deri atëherë, ciao!